Përshëndetje nderuar televizionistë. Unë sot në studio kam ftuar dy kandidat për deputet, të cilët kanë këndvështrimet e tyre për këtë fushat që po ndodh, për situatën politike, për absurdin politik, por edhe për atë që pritet. Unë kam ftuar në studio drejtorin e Inspektoratit të Punësimit, kandidat për deputet për LSI-n në Shkodër, zotin Dritan Ylli. Mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeta. Mirëmëngjesi gjithë atyre që po na ndjekin. Faleminderit që keqen unë. Bashkë na bashkojnë 20 vjet. Mua mbet shumë qefi që të kthyer në Shkodër, ke investuar 20 vjet diplomën, shkollën, rinin tënde, pasionin tënd, çdo të thotë të kthesh në Shkodër. Është shumë kënaqësi, edhe realisht ka qenë një kërkesë imja e kahershme që e kam drejtuar zotit Meta në cilësinë e liderit të LSI-s. Dhe natyrisht që jam shumë mirënjohës që ma plotësoj këtë kërkesë timen. Është një vlerësim mjaft i madh për mua që të shkoj në një listë përfaqësuese të kandidatëve për deputet të qarkut Shkodër. Lidhjet e mia si çdo shkodran asnjëherë nuk janë shkputur nga Shkodra. Lidhjet shpirtërore, farafisnore, familjare, miqësore. Por natyrisht që tani është një mundësi më shumë për të kontribuar, pra nëse dhe unë jam i bindur që mandati do jetë patjetër. Është një mundësi për të kontribuar më shumë, për të bërë diçka më shumë për Shkodrën, edhe për gjithë qarkun, sepse realisht është thënë shpeshherë, por realisht Shkodra ka potenciale mjaft interesante zhvillimi. Shkodra ka shumë potenciale, sidomos për sa i përket turizmit, sidomos për sa i përket agrobiznesit, të cilat realisht çlirojnë punësim. Dhe punësimi me dinjitet, puna denj, puna mirë paguar, puna për të rinjt në mënyrë që të rinë Shkodër, të rinë në atë qytet vërtet bukur. Dhe në këtë vend bukur, se ne nuk po ndajmë Shkodrën tani edhe nga Shqipëria, është i gjithë qëllimi edhe jonë. Dhe prandaj LSI-ja në këtë fushat paraqitet përpara qytetarëve shqiptar, përpara qytetarëve shkodran, me moton një shans për gjithë. Ne më fal nëse do më lësh. Ne qëndruam deri në orët e vona me student shkodran. Okej, dakor. Kam në studio Mareglen Koçiu, një kandidat për deputet i Krishterë Demokratëve në Gjirokastër. Nuk ke frikë që të përballesh përsëri në Gjirokastër? Jo, është kënaqësi e madhe, qyteti i dijes, qyteti i gurit, qyteti i historisë. Ke përballë nga LSI-ja Vanjeltavon, ke Milena Kumbaron, të cila duam me bëni çuçi, nuk janë dhe shaka. Plus kësaj llogarit që edhe nga PD do të kesh një matematikisht i respektoj shumë. Realiteti ka folur gjatë viteve se unë kam me kandidime të tjera aty, pavarësisht sistemit të kalbur që ishte dhe kërkohen të korrigjohet, por i kam kolegë të mirë dhe i vlerësoj shumë si rival, por gjithsesi unë kam mbështetjen popullore, kam veprën dhe vitet e mia aty, është vendlindja ime, ashtu se foli dhe para fol si kolegu im, që e vlerësoj shumë dhe kjo metodë pune duhet të ndiqej shumë më shpejt, por erdhi ora sot që të vëmë djemt tanë të rinë në qytetet me vlerat të Shqipërisë. Ndaj jemi të hapur, rinia gjithmonë është ajo pjesë e jetës, ai trëndafili me aromë që i jep jetë jetës. Zoti Dritan, ti ke qenë mbrëm me student shkodran që jetojnë në Tiranë. Përse i keni mbledhur këta një? Po avokati e tha shumë bukur që e ardhmja i takon rinisë, dhe nëse ne realisht do krijojmë një terren, një vend, një mundësi pesimizmi për të rinjt, ky vend nuk ka për të ecur përpara. Ka ardhur koha që realisht ky vend të shkëputet nga ai tranzicioni i stërgjatur. Dhe këtë më mirë do ta bëjnë siç të rinjt sollën demokracinë përpara 27 vitesh, sot prap duhet ta marrin dorë të rinjt, sepse shikojmë që klasa politike, që pse jo edhe në qeverisje, edhe në çdo hallk të pushtetit, të qeverisjes, duhet ketë më shumë trinj. Duhet ketë patjetër më shumë trinj shkolluar, duhet ketë më shumë trinj me vizion, por duke pas parasysh që ne edhe në këtë parlament që mbaroi legjislaturën patëm shumë persona problematik deri me precedente penal, të cilët realisht i nderuar miku im Beto, që kemi vite që njihemi bashkë dhe kemi vite që kontribuojmë në këtë vend, nuk duhet as unë, as avokati që ka vite që punon në profesionin e tij të nderuar, as të rinjt që vinë sot të marrin modele të tilla që kemi pas parlament, modele të deputetëve me precedent penal. Çfarë modeli do të jap fëmijës tim unë? Çfarë modeli do të japim ne të rinjve? Prandaj dhe ne
edhe LSI-ja është përqendruar shumë fort tek rinia. Ka një përkrahje masive nga të rinjt, patjetër, por duke I dhënë një mundësi dhe një shans të rinjve, ne mendojmë dhe jemi të bindur që ky vend do bëhet edhe më I mirë. Dhe prandaj edhe takimi mbrëmshëm, këtë kishte synim, mblodhëm shumë student, qindra ishin mbrëm, student shkodran, pukjan dhe të Malësisë Madhe, të Vaudejes, pra të qarkut Shkodër që studiojnë këtu në Tiranë, student që kanë dëshira, pra janë edhe student, shumica ishin student të ekselencës, student që kanë dëshirë të kthehen në Shkodër, po jo vetëm Shkodër, mund të kontribuojnë edhe në Tiranë, por pse jo edhe në Shkodër, në mënyrë që realisht të kenë një mundësi më shumë për të dhënë edhe ata ndihmesën e tyre për zhvillimin e vendit. Ne krijuam një database shumë të mirë mbrëm, I cili do na vlej edhe në atje në qarkun e Shkodrës, ku LSI-ja është mjaft e organizuar. Unë besoj, dhe këtu nuk dua të më bashkëqytetari dhe miku ynë deputeti Vangjel Tavo nuk dua të më bëhet xheloz, sepse realisht në Gjirokastër LSI-ja është shumë e mirë organizuar, por unë mendoj, këto 3 muaj që ndjek çdo ditë situatën e përditshme deri në detaje të organizimit të LSI-së, unë mendoj që LSI-ja në Shkodër sidomos është forca më e organizuar në Shqipëri. Pra nga gjitha forcat e tjera politike. Dhe sondazhet ne na nxjerrin sondazhet që kemi bërë, na nxjerrin në Shkodër forcë shumë afër me Partinë Demokratike dhe Partia Socialiste është e treta. Pra na nxjerrin forcë të dytë politike, por synimi jon është që ne të shkojmë dhe të dalim forcë e parë politike. Në qarkun e Shkodrës, LSI-ja në disa zona, në Pukë është forcë e parë politike, në Malësitë Madhe është forcë e parë politike, në një pjesë të mirë të Shkodrës është forcë e parë. Pra, realiteti është krijuar, domethënë, është thyer ai miti, që LSI-ja është ajo forca që është mbrapa dy të mëdhajave. Jo, LSI-ja është forcë e barabartë me të dy forcat e tjera, sepse rezultatet elektorale këto janë, dhe për më tepër duke pasur një përkrahje masive nga rinia, duke pasur edhe duke qenë më e qartë dhe vendosur politikisht në funksion të zgjidhjes së problemeve, të krizave, në funksion të dialogut, në funksion të çlirimit të energjive për vendin dhe për zhvillimin e vendit dhe për zgjidhjen e problemeve të qytetarëve, ka qenë shumë më afër qytetarëve, mendojmë që s'ka asnjë arsye që LSI-ja të jetë sot forcë e parë, pra dalë forcë fituese. Do të trajmin ata njerëz Mareglen, sepse ke qenë në Berat, ke qenë edhe në Fier, ke qenë këtu, keni marrë në dorë partinë dhe keni krijuar një parti avokatës. Atëherë do mbaroj zotin me fjalën e zotit Dritan Ylli që e vlerësoj jashtëmase për larg pamësinë që ka. Dhe jo më tepër e vlerësoj, por dëshiroj që të ketë, më fal, mund ta quaj kështu në gjuhën e kloun të tillë të nderoj. Unë kam pasur rastin që LSI-n ta njoh në fillimet e saj në Gjirokastër dhe vetëm vlerësime kam dhënë dhe jap që nga deputeti Tavo, pavarësisht unë sot jam kandidati I Partisë Kristiane Demokrate, por e zgjodha këtë parti, se do të kthehem te zotëria, e zgjodha këtë parti sepse dhe ne dua të japim një të veçantë Shqipërisë. Në Parlamentin shqiptar, të garantoj që mbas zgjedhjeve do të jetë një parlament ekselencë, do të ketë njerëz me vlerë. Edhe një herësh, partia jonë është mbështetur te avokatët me vlera. Unë jo se ndjem krenar për atë që kam arritur vetë si akademik jam në Shqipëri dhe prapë them unë kam shumë shok që s'kan atë titull, se s'kam pas mundësinë ekonomike, s'kam pas mundësinë e mbështetjes, por të gjithë janë shqiptarët akademik popullor janë të gjithë. Dhe ma bën do radiografinë e Gjirokastër, sepse sipas Vangjel Tavos, atë jo mizotro LSI-ja, por edhe për punësimin LSI-ja e ka fituar betejën. Shiko, e para njërë do mbaroj njërë për të nderuarin që kam përballë. Kolegu unë të uroj suksese dhe të garantoj fitoren tënde ke shumë të madhe, sepse puna juaj të njoh nga larg, nga mitë e mi, por të vlerësoj shumë. Dhe sot që të kam këtu, vlerësimet janë këto. Rinis shqiptare I duhen titullar të tillë. Dhe ai ka s'është zili, ki e zili sa dua shtetin, po thuaj në sy të keqen e të mirën. Po ju them se bravo I qoftë që nga njëshit deri tek I fundit e LSI-ja kam mbledhur rinin. Këtë që donte të kopjonte PD-ja, sot e garantoj që është një shoqat, nuk është më parti demokratike, dhe mblodhi kopin, po mblodhi njerëz me probleme, mblodhi njerëz anti-shqiptar, mori njerëz që kishin bërë firma dhe dokumenta që arrestimet po vazhdojnë dhe sot e kësaj dite për Haradinajn. Prandaj,
bravo ju qoftë dhe unë në partinë time. Kam afruar avokat të rinj, kam afruar njerëz, unë jam në kryetari i Partisë Krishtiane Demokrate. Edhe ne duhet të jemi si motra me vllain për të parë ato punët tona që kombi me njëri një të zgjedhur të ecim disa vite se kemi humbur shumë. Dhe në këtë moment fëmijët tanë s'kan perspektivë, ekonomia shqiptare s'ka perspektivë. Po flas për Gjirokastër me që zoti Bendo më pyeti. Gjirokastra është një qytet që nëse do të ketë një administrim të mirë, turizmin e ka të përkryer. Nëse do të ketë administrim të mirë, politika që është momentalisht sot LSI-ja, dhe mbas LSI-s nuk po i vën në radhë njëshi dyshi, por janë bashkërisht, po vlerësojnë, po punon dhe PS-ja me rinin. Po jo si Vangel Tavo. Vangel Tavo ka qenë deputet i Partisë Socialiste. Është doktor, por në karakterin e tij unë e vlerësoj për vendimmarrje, për humanizëm dhe për vlerat e tjera që ai s'ia ka kursyer qytetit dhe qarkut të Gjirokastrës që nga Ballçi deri në kufi me Greqinë. Unë personalisht kam marrëdhënie mund ta quaj më të thjeshta si çdo qytetar, por unë kam dashur të bëj atë kopje dhe e bëra në Gjirokastër. Unë ngrita forumin rinor në Këlqyr për 23 vetash me fjalë me rini ecje, nuk mund të ecësh dot. Prandaj Shqipëria sot dhe ky parlament bën mirë që të funksionojë 100% vettingu, sepse do të jenë vlera të tilla që i kanë munguar për 23 vitesh parlamentit. Çfarë mungon Shkodrës ose radiografia? Ja keni kthyer në Shkodër, po është më shumë një përgjegjësi se sa një detyrim partijak. Ka nevojë për të çliruar shumë energji për zhvillim. Ka nevojë për të qenë më të qartë në raport në raport me punësimin. Të gjithë industrinë ose zhvillimin e turizmit duhet parë si një hall, një zinxhir për të shkuar tek punësimi. Në Shkodër ka nevojë për punësim. Dhe duke qenë se ka shumë potenciale, atëherë patjetër që duhet këto potenciale të shikohen për të punësimi. Për shembull ka nevojë për nxitjen e biznesit, për nxitje, për të dhënë një nxitje biznesit, sidomos për sa i përket bizneseve, për shembull për të angazhuar të rinjt më shumë në këtë drejtim. Gjithnjë e lidhi me turizmin. Por natyrisht që ka dhe fusha tjera. Agrobiznesi është një zonë mjaft e Shkodra duam që ambar, bujqësor, po ka shumë probleme. Unë po jo marr vetëm një rast. Ato që kanë filluar të shikoj dhe të konstatoj këto kohë që nam. Me 1 maj për shembull, rruga, duke qenë se kishte shumë lëvizje për në Malzi, në rruga që lidh Shqipërinë me Malin e Zi përmes doganës së Mauriçanit, u bë një trafik jashtëzakonisht i rënduar. Dhe unë e konstatova dhe biles disa portale e kishin shqetësimin tim, e kishin përkrahur dhe e kishin evidentuar si lajm, dhe evidentova një foto, rradha makinave ishte pafund. Një rrugë e ngushtë dhe një rrugë pa drejtim. Është e vetmja rrugë që lidh më tepër, që kalohet më tepër këmbësorët, se ajo është rruga kryesore që kalojnë këmbësorët për në Malzi. Një rrugë që është bërë që në kohën e Ilir Metës kryeministër. Dhe nuk ka dhënë dhe nuk Sokol Nako që mati dhe thellësimi i saj. Prandaj Shkodra simpatizon shumë Ilir Metën. Prandaj Shkodra e do shumë LSI-n, sepse që nga koha e Ilir Metës në fakt atje s'ka pas investime strategjike. Investimi asaj rruge ka qenë investim strategjik. Dhe që na ditë thash ka mbetur aty. Po keni parasysh bëhet fjalë për një rrugë që ka lidhje me një biznes që fillon nga dogana Mauriçanit, vjen deri tek ura Bunës dhe vazhdon patjetër me gjithë Shqipërinë. E dini, është zona më e bukur në Shqipëri dhe ndoshta në botë, me malin të Raboshit, me lumin Buna, me liçenin, me detin shumë afër. Pra dhe bëhet një trafik i jashtëzakonshëm që patjetër demoralizon edhe udhëtarët. Dhe keni parasysh jemi përpara sezonit turistik. As ndriçim nuk ka rruga. Se mirë për zgjerimin e saj duhet një projekt me afatgjat ndoshta, por të paktën ndriçimin, edhe unë apeli që ju drejtova institucioneve ishte të paktën të bëjmë ndriçimin. Pra, po marrim disa fakte, disa argumenta konkrete që të fillojmë bëjmë diçka. Aty është pothuajse paralizuar, edhe bashkia është shumë indiferente. Është pothuajse paralizuar ky zinxhir. Inati me Voltanën, se edhe Voltana do të punojë. Po ndoshta, edhe kjo, edhe përplasja në mes, edhe është vërtet kjo që thoni ju. Përplasja në mes të pushtetit qendror me pushtetin vendor shkon në dëm të qytetarëve, nuk shikohet për zhvillimin e qytetit dhe qytetarëve. Pra,
është ajo përplasje në fakt, zoti Bejto, që shikohet edhe në skenën politike. Një përplasje absurde, deri në kufit e absurdit ka shku. Pas 27 vitesh diskutohet a do hyj Partia Demokratike si përfaqësues e opozitës apo jo në zgjedhje. Pas 27 vitesh për pluralizëm, diskutojmë a do kemi një fushat normale, dhe ne jemi në fushat dhe nuk na duket normale, na duket anormale fushata. S'ka përplasje alternativash, ne duam që të evidentojmë alternativën tonë, s'ka përplasje kandidatësh. A keni parë ndonjë përballje kandidatësh? Nuk kemi parë. S'ka kandidat, ne po shkojmë në çdo shtëpi. Por na duket sikur po shkojmë vetëm ne. Na duket, sidomos në Shkodër, ne na ngjan sikur vetëm LSI-ja po vepron, shkon sepse ne më fal që ta vijoj. Ne si LSI kemi thënë, më fal avokat, se kjo është pjesë e rëndësishme për koherencën që ne kemi pasur. Ne kemi thënë që zgjedhje pa opozitën nuk duhet ketë. Është absurde, është anormale. Por sepse ka disa që na bëjnë her pas here këtë pyetjen që ju keni thënë që s'do ketë zgjedhje pa opozitë, po si po futeni në zgjedhje. Po natyrisht sepse ne LSI-ja u investua me gjitha instrumentat e saj, me gjithë leadershipin e saj për të gjetë një zgjidhje. Madje në funksion të kësaj zgjidhje, investoi edhe liderin e LSI-s, liderin e partisë dhe duke e bërë kryetar shteti. Pse ti e shikon pas preskat kodën 13. Absolutisht unë akoma shikoj shpresë, për shembull Kavaja, vendim marrja për Kavajën, ishte një çlirim për dialog dhe për tryezë, por nuk kuptoj diçka tjetër, nuk kuptoj si ka mundësi që të dy faktorët futen, ulen në tavolinë, rrinë me orë të tëra dhe dalin sërish pas zgjedhje. Dhe mu me rezulton, unë lexoj që të dy këto faktor, si njëri si tjetri nuk duan që të hyjë Partia Demokratike në zgjedhje. Jo vetëm Basha, po me sa duket s'do edhe Rama që të hyjë Partia Demokratike në 18. Dhe mendoj pse? Mendoj që ndoshta unë e lexoj. Ndoshta ky është një qasje, një këndvështrim personal, por unë lexoj në dy drejtime. Drejtimi i parë, ndoshta një frikë nga vota lirë, dhe e dyta, ndoshta një frikë nga rritja e pandalshme e lëvizjes socialiste për integrim në gjithë Shqipërinë. Ja, komenti i avokat. Tash unë do ta zë avokat. E dua komentin kështu. Do ta zë me radhë, do ta zë nga Shkodra siç foli kolegu im, do të zë për Gjirokastën, do të dalë LSI-ja, do të dalë PS-ja, do të dalë Partia Demokratike, do të dalë vlerat e avokatëve dhe të rinisë. Po me që ta lash pak në mes pyetjen e Gjirokastës. Gjirokastra është kjo PD sot që po ngratet çadër plasmasi ka shkatruar fabrikat e Gjirokastës në 97-ën dhe në 90-ën. Ka qenë fabrike duhanit, ka qenë fabrike lëkurës, ka qenë fabrike uzinës metalike, që dhe sot çadrat e uzinës metalike kërkohen nga ndërkombëtarët, jo më nga shqiptarët po. Tashmë, kjo PD Përse do të merrem me opozitën? Jo, të lutem, do të dalë tek problemi i zgjedhjeve sot, dhe do ta zëm rrallë të punë, nuk mund ta zëm ashtu. Dhe kjo Gjirokastë dhe kjo Shqipëri që po vuan janë ata njerëz të pandëshkuar, që veprimet e tyre kanë qenë anti-shqiptare, ekonomike, politike, juridike dhe kombëtare. Në parimin e rinisë të Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk kanë fjalë tjetër veç të përgëzojë. Në parimin e Partisë Kristian-Demokrate, që unë jam nën kryetar me kryetar Dimitër Musalin, vlerësoj vetëm një gjë guximin dhe vlerësimin e gjithë avokatëve që jemi mbi 300 avokatë. Dhe dolëm një herë në 23 vite dolën disa njerëz ligjor për të mbështetur ligjin, sepse ligji është jetim në Shqipëri, ka qenë, është dhe nuk shpresoj se do të ngjelet me jetim nga sot e tutje, sepse partnerët politik po investojnë që ligji të funksionojë. Tashmë po dalim tek largojmë nga uzina, largojmë nga vlerat e LSI-s, vim tek partia dhe të rinia që kanë zgjedhur këta, ne zgjodhëm avokatët, janë dy forcat promotore në Shqipëri, pavarësisht se LSI-ja ka vitet e saj dhe është ngritur në potencial. Ne tek trind kemi edhe avokat sa të duash, kemi edhe ekonomistë. Janë trind që shkëlqejnë në shkolla dhe në punën e tyre. Atëherë ngelemi tek më fal, vetëm po të marrësh vetëm një model. Po të marrësh Kedi Mehmetin, që të gjithë thanë kur hyrin në parlament si ka mundësi, një bajzëre etj. Po Kedi Mehmeti ka qenë aq shumë aktive, ka qenë aq shumë përfaqësuese e brezit të saj. Po ju kishit ministri. Për arsimin, për problematikat e ndryshme, për punësimin, arsimin profesional. Pra ka qenë një lobuse shumë e fortë për ligjin për arsimin profesional. Shumë e qartë dhe Kedi ka qenë një deputete shumë më tepër aktive se sa 60-70% e asaj sallë parlamentit. Kështu që nuk shgënjeu, përkundrazi përfaqësoi shumë mirë besimin dhe brezin e saj. Unë kam ardhur këtu të flas bashkërisht për kombin. Thjesht po flasim për modelin. Unë të flas për kombin. Jemi krejt në
Por nuk ngelen pa vlerësuar vlerat e ish-ministrit të drejtësisë, zotit Majani. Një djalë që është vërtet për të qenë model. Megjithatë, ikim në vlerat personale dhe të partisë, ngelemi tek e ardhmja, çfarë do të bëjmë. Ju thatë që opozita s'do Rama dhe s'do Basha. Dëgjoj miku im, kolegu im, e vërteta është sepse ne dalim sot përballë këtu dhe në listat e zgjedhjeve të pastër, sepse s'kemi asnjë kapistër, e kam thënë edhe tjetër, po e përsëris sepse ai Basha dhe disa shumë të tjerë në parlamentin shqiptar ish ndër vite kanë qenë njerëz të udhëzuar dhe të komanduar. Sot bota u lodh me këta njerëz dhe kërkon tyja, kërkon mua, kërkon rinin që ne po mbledhim anë mbanë Shqipërisë për ta futur në administratën shqiptare, për ta futur në parlamentin shqiptar, që mos shohim më të shitet toka, të shitet deti, të shiten tendera, të shkatërrohet minerali, të shkatërrohet floriri, të shkatërrohet nafta. Shqipëria ka resurse që mendoj duhet i marrin frenat në dorë. Pavarësisht se ne jemi apo si jemi nesër në parlament, ne jemi një zë që japim një frym këtij vendi të re, të largohemi nga e vjetra, që shkatroi të Shqipëri dhe të vim tek një Shqipëri tjetër, të thithim dhe intelektualet që kemi jashtë Shqipërisë, që janë vlera shumë, që po vënë si ai floriri, po derdhen në një prua pa adresë. Momentalisht, ne Kristianë Demokratët e kemi vlerësuar lëvizjen tuaj, nga vetë kryetari, e di zoti Beto. Lëvizjen socialiste për integrim. Po. Jo, s'desha ta thoja kështu se mos përsëritja repete këtu. Por e kemi vlerësuar dhe e kaluar një moto. Por unë tani, lëvizja socialiste për integrim, do të jap një këshill në ana ime, për aq sa kilometra kam unë jetë, qenia e Ilir Metës president, i jep një, dhe me pak fjalë nuk duhet të fitoj arrogancë LSI-ja tash. Tani duhet të jetë më but, më dashur, duhet të jetë më dashur, duhet të jetë më mirë përse për të qenë më afër popullit. Edhe ta mbani fort sepse nganjëherë kur edhe Skënderbeu ishte vetëm në një moment, po ndezi që i vuri kapelën dhe pandyrë me ushtrim brapa. Prandaj duhet të bashkoheni, sikurse edhe ne, për të qenë forcë reale dhe në parimin tuaj, unë vlerësoj për t'i dhënë fuqi vetëm ligjit. Asgjë tjetër. Dhe nëse unë apo ju kemi diçka, ne vemi vetë dhe themi zotri, unë kam këtë dhe i them shtetit largohem te, sepse nuk është e imja kokarike. E vetmi dimension që LSI-ja nuk e ka pasur ndonjëherë. Përkundrazi është arroganca. LSI-ja ka qenë shumë afër qytetarëve, ka qenë gjithnjë derë e hapur, apo jo, për çdo shqetësim, për çdo problem që kanë pasur qytetarët. Ka qenë shumë larg asaj frymes arrogante që unë sot mora votat, mora 1 milion vota dhe kjo do më jap mua mundësinë për të qeverisur në mënyrën më siç dua unë etj, duke mos pasur frikën që këto vota apo kjo përkrahje edhe mund të largohet. Pra LSI-ja ka qenë gjithnjë e vëmendshme, ka qenë gjithnjë, ka lexuar shumë mirë zërin e qytetarëve, ka dëgjuar shumë mirë atë investimi për Ilir Metën president. Unë shikoj mjaft të vlefshëm për vendin. Unë e kam theksuar dhe nuk kemi asnjë kompleks ta themi, sepse kjo është ajo që ne duam. Ne vëmë Shqipërinë, patjetër të parën, pastaj patjetër LSI-n funksion të Shqipërisë. Dhe Ilir Meta president, Ilir Meta kryetar shtetit, unë gjithnjë e kam parë Ilir Metën që në kohën kur unë jam bashkuar, kur ishte një ndër liderat që vinte nga brezi i ri dhe ishte idhull për brezin e ri, dhe unë e kam parë gjithnjë misionar në shërbim të interesave të qytetarëve, në shërbim të interesit të Shqipërisë, dhe besoj se ka ndonjë faktor më të rëndësishëm për Shqipërinë në rajon dhe më gjerë, se sa Ilir Meta, dhe më të qartë, dhe e kam parë gjithnjë pikërisht në funksion si të vendosur në opozit, apo dhe në qeverisje, ka pasur gjithnjë fokus si të bëj një Shqipëri më të mirë. Sot unë mendoj, unë si Dritan, unë si bashkëpunëtor i Ilir Metës, unë si prokrasi i tij që nga ngjizja e projektit të Lëvizjes Socialiste për integrim, por unë edhe si Dritan, baba i 2 fëmijëve, unë shikoj sot dhe jam krenar që Ilir Meta është presidenti i vendit tim, presidenti i Shqipërisë dhe shqiptarëve, dhe mendoj që do jetë një kryetar shteti që do bëj shumë për stabilitetin e Shqipërisë, për fuqizimin e demokracisë, sepse me të vërtet sot presidenti, siç e tha dhe kolegu jon përpara se të hynim në studio, presidenti ka kompetenca të reduktuara, po Ilir Meta nuk ka shumë nevojë për kompetenca. Ilir Meta është lider politik i vendosur, lider politik që duke pasur autoritetin dhe vendosmërinë e tij, 2 tipare që
si kanë munguar, njëri ka pasur gjithnjë. Dhe për më tepër dashurinë për këtë vend, unë besoj që do bëj shumë më tepër për Shqipërinë, shumë më tepër për shqiptarët dhe patjetër që edhe LSI-ja nisur nga ky frymëzim do jetë pa diskutim një forcë verse rritje dhe do marrë një përkrahje më të madhe nga qytetarët. Unë në paralelitetin politik dhe në analizë që duhet i bëj, asnjë pullum, asnjë gomar, asnjë kal nuk ecën me një barë. Kështu që ngelet forcat paralele, siç është Partia Socialiste, që ka një kryetar me një vendosmëri dhe nuanshmëri shumë të madhe që i ka munguar, ka qenë nanua, por ky po e zëvendëson në taktikën e tij materialiste, po seleksionon njerëzit e vlerat, dhe bashkëpunimi që ka pasur me Metën, mbase kemi parë se ka pasur, por kanë gjetur një gjuhë që është për të përgëzuar. Dhe nëse qetësia që është sot, sepse pasojat do qenë të mëdha nëse LSI-ja do të kalonte në mbështetje të çadrës së plasmasit, por zgjuarësia e Ilir Metës solli që LSI-ja ka qenë në mbështetje të standardeve, ne duhet të bëjmë zgjedhje me standarde. Realisht, po të shikojmë që ta bëjmë edhe diskutim. Ja më fal, thjesht për që ta bëjmë interaktive bisede. Nëse po të shikojmë në thelb kërkesat që vijnë nga çadra që thoni ju, në thelb janë kërkesa të drejta. Pra kërkesa për të bërë zgjedhje të lira dhe të pacënueshme, është kërkesë që të gjithë ne si qytetarë duam. Apo jo. Problematika është që Lulzim Basha me çadrën u kujtuan me vonesë. Problematika është që Basha kur LSI-ja bënte apel, hajde të bëjmë reformën zgjedhore. Hajde të mlidhemi dhe të bëjmë standardet që duhet për të pasur zgjedhjet që kërkojnë të ndershme të rregullta konform ligjit. Basha nuk e di pse, por hezitonte. Dhe tashmë janë mistere këto. Nuk e di se ku e kishte atë tashmë janë mistere këto. Sekretin, por e la që të shkonte në momentin e fundit, ndoshta edhe nga frika që shikon leadershipin e tij jo aq të fortë, jo aq solid në krye të Partisë Demokratike dhe e çoi vendin në këtë derexhe, që ai sot flet për bojkotin e datës kushtetuese të zgjedhjeve, gjë që nuk është as pak e mirë, edhe as pak e shëndosh, as për një forcë demokratike siç është forca që e drejton, as për një shtet demokratik, nuk është as pak e shëndetshme për demokracinë funksionale që kërkojmë ne të ndërtojmë, edhe për shtetin ligjor. Se në fundit edhe vetingu, edhe reforma për drejtësi, ju jeni i fushës, duhet bëhet patjetër me pjesëmarrjen e palëve, sepse reforma për drejtësi është për qytetarët shqiptar, nuk është vetëm për një krah. Apo jo. Dhe ne më fal edhe këtë, se kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet gjithë të shërbejmë. Ne duhet të ndërtojmë reforma të qëndrueshme në këtë vend. Ne ndërtojmë rrugë dhe rrugët prishen pas 3 muaj. Ne bëjmë bëjmë ndërtime ura apo pra ndërtojmë. Bëjmë infrastrukturë. Ne nuk po bëjmë ndërtime, nuk po krijojmë vepra që ti qëndrojnë kohës. Dhe sot gjithë zhvillimi duhet të jetë dhe reformat duhet të jenë të qëndrueshme. Dhe nuk mund të qëndrojnë kohës një reformë që bëhet vetëm me bekimin e njerëz palë. Kur në fundit Partia Demokratike edhe në këtë derexhe që është sot, ndoshta në ditën më të keqe të saj, pavarësisht kësaj përfaqëson shqiptar, apo jo. Dhe duhet patjetër të jetë në zgjedhje, duhet të jetë pjesëtare për reformën drejtësi, duhet të jetë pjesëtare për reformën zgjedhore, por për faj të Bashës, për mendimin tim, për faj të Bashës, për faj të leadershipit aktual, Partia Demokratike po rrin jashtë reformave, nuk mori pjesë në reformën territoriale. Në absurde. Do më thuash do të mori pjesë në reformën zgjedhore. Po lajç se do flasov, të lutem. Ndikoi Meta që të merrte pjesë në reformën për drejtësi apo jo. Pra kjo tregon një hezitim të leadershipit aktual të Partisë Demokratike në mënyrë shumë absurde dhe ja ku është ka çuar vendi. Zoti Dritan, më lër pak të flas të lutem. Për hir të nëse do të bëjmë analizën e shtetit ne dy nuk e mbarojmë dot sepse nëse do ne po bëjmë disa konstatime, disa të vërteta që them me gjuhën e një kuzhinierës me një plakë në gjirokasë, nëse do bësh fasule thot duhet qepa, duhet kripa, duhet aroma, duhet kjo. Dhe mos harrojmë se këta që po përmendim sot kanë qenë në politikë dhe janë pjesë e këtyre rrugëve të prishura, këtyre decentraleve, këtyre lloj biznesesh. Tash ne jemi këtu. Kriza na solli deri këtu dhe duhet të dalim prej këtu. Në ky moment që jemi këtu, ajo parti sot është krijuar një shoqat, e them këtë me bindje të madhe se ka zbuar gjithë ajkën, kurse ju e thithni, ne e thithim dhe tjetri do ajkën, ata e zbuan sepse i trëm vetingu, miku im. Urdhë për një pa leje ndërtimi një suva apo një gjë sot,
nuk mund të kandidosh dhe është gjëja më e mirë. Këtë e bën edhe zogu nëse s'ke mbaruar jashtë, nëse s'ke një familje dhe nëse s'ke thyer ligjin, futesh në parlament. Ne sot po bëjmë një parlament ligjor, se s'kemi pasur kur parlament ligjor. Kemi pasur njerëz me probleme të mëdha dhe këta që flasin sot brenda vetes së tyre e dini mirë se sa krime i kanë bërë këtij vendi. Nuk mund të flasësh ty kryetar opozite mos zotëri, duke të kaluar afatet dhe i shpëton dënimit, dhe i shpëton burgimit, dhe i shpëton vjedhjes, e tjera e tjera. Këta njerëz kanë firmosur ata apo këtë. Tash unë po them, vendi ynë ka nevojë dhe vlerësova për një moment forcën tuaj dhe është realitet aty. Por gjithsesi ne shqiptarë duhet kemi shumë siguri dhe zgjedhjet nuk është e thënë se duhet bëhen me opozitë, ka opozitë tjetër, janë çamët. Edhe ju mund dilni opozitë nesër, edhe Partia Socialiste mund dalë opozitë nesër. S'është asgjë. Nuk është e shëndetshme. Askush s'e ka marrë me tapi pushtet. Nuk është e shëndetshme kjo. Mirë. Dakor. Të lutem. Patjetër se edhe ne, prandaj ne po hym, LSI-ja po hyn në zgjedhje pikërisht për të mos bojkotuar. Çfarë duhet i bëjë Edi Rama? Për demokracinë nuk është. Unë nuk është se jam apo mbroj. Po çfarë duhet i bëjë më Edi Rama opozitës? Merr 5 zëvendës ministra. Merë KQZ-n, merë avokaturën, merë qëfar do më morburi dhe. Në këto momente ne humbasim dignitetin si shtet, dhe unë, nëse do t'isha të vendi Ramës, ato zgjedhjet atje, do t'a kisha rrethuar atë kavajën gardë dhe zdolia askush të lindë, vetëm popullin e lirë dhe të voton dhe t'a ndihmojnë në çdo hap. Se strëmbem nga 5 njerëz që i bëjnë presion shteti nuk mund të trembet kur. Megjithatë, toleranca është pjesë e jetës dhe mirë bëri, por neve, nëse do të ketë të tillë për zgjedhjet e 18 qershorit, të garantoj zgjedhjet duhet të bëhen se shqiptarët nuk mund të rinë vakant dhe të varë. Jemi shteti më brenda Evropës dhe Ballkanit, më i vjetër dhe po japim shembullin më të keq. Ndaj që ne në parimet tona dhe në gjuhën që ju folet është shumë e drejtë, por të bëjmë parlamentin, të ndajmë mandatet, dhe aty fillon rindërtimi i drejtësisë, rindërtimi i ekonomisë, rindërtimi i partive që të jenë solide dhe të kenë dinjitet. Sigur se kërkojmë që dhe ne jemi futur për të mbështetur rinin, sepse iku nga i brez, të gjithë ishin të kapur, të gjithë mbase lidhjet e bërën që të na sjellin deri këtu keq, i paguajtëm ne si brez, por fëmijët tanë duhet i paguajnë, se folën shumë mirë. Të gjithë kemi ardhur për fëmijët tanë që të lëmë një brez nesër. Ndaj politika shqiptare sot është pa politikan, ka politikë dhe s'ka politikan. Ne kemi humbur vlerë. Ka politikan. S'po flas në parimin e njëshit, atë dyshit, po flas në themel, neve po largohet rinia jashtë. Unë çdo ditë. Kjo është. Po dëgjoj familjarisht, marrin borxhe, shesin shtëpi në banka, i lënë kredita dhe largohen në këtë vend sepse s'ka përsëri për fëmijët. Se në moshën që jemi ne sot, do mendojmë çfarë shkolle do japim nesër, çfarë do t'i lëmë për të qenë një ekonomi e mirë, kurse këtu dhe asistenca këtu isha në takim në Berat. Takoj disa miqtë e mi, njëri këto kam qenë ushtar general ta në avion, ikën avionët e vllaku vajtën, ikën pronat, ikën shinat e trenit, po shkulen, po shkatrohen. Unë kam marrë një pension 12.000 lekë në atë kohë, kurse ky sot ai dje o s'ka ngrit në Europë, se ju jeni në atë vend pune që njihni mirë këto standardet e pagesave, ku niveli i Shqipërisë me vlerat që ka me këto pagesa as 100 euro më. Është gjynamur, por nëse futesh në shtëpirat e tyre, jam dakord me ty, ekonomia është në krizë. Kjo situatë është e vështirë, po. Ekonomia nuk është në krizë, se ekonomia ka pasur një nivel zhvillimi edhe këto 3-4 vite. Por problemi është që të tilla situata krijojnë një stepje të sipërmarrjes private, krijojnë një tkurrje të saj. Dhe imagjinoni, pra ne po flasim për zgjedhje, ne po flasim për zgjedhje jo normale, apo jo? Po. Duhet të jemi tash realistë dhe në respekt të qytetarëve, duhet të jemi kushient që po flasim për zgjedhje jo normale. Pra po flasim për proces zgjedhor pa alternativë, sepse ne jemi qeverisje. Apo jo? Dhe ne kërkojmë dhe pikërisht pra. Nëse ne të dy do mbyleshim një zhvillim, do gjenim zgjidhje. Po, absolutisht. Ne të dy. Se fundi ky vend këto reforma që u bën këto 3 vite duhet të vijojnë, po kjo lloj situatet nuk krijon as pak premis pozitive për zhvillimin e ekonomisë, për zhvillimin e sipërmarrjes private, për të rrjetin e investimeve, për punësimin, sepse punësimi është problemi i madh. Pak në gjuha e politikës dhe më dilni Jo, kjo është gjuha thjesht për punësimin, të flasim për punësimin e njerëzve. Aty do flasim. Sa bukur fole për Shkodrën. Po të vesh familjen shkodrane. Ne aty kemi merakun, të krijojmë sa më shumë vende të reja pune. Intelektuale. Të garantoj që ekonomia e tyre është shumë e varfër. Jo në Shkodër, po që nga gjirokastra në Shkodër. Po pse? Pse është e varfër? Sepse mundësit, nëse do të vemi diku, sot po të marrë Republikën Dominikane.
Nëse çon hap një biznes aty, shteti ish komunist dhe të thotë zotëri po urdhë $5 milion investim. Për çfarë? Për të hapur vendin e punës. Për bizneset që folet ju. Po pra, për çfarë e bën këtë? Për hapje e vendit punës. Pikërisht pra. Kurse shteti shqiptar, në momentin që ti hapni, isha në Maminas, në një biznes. Më ngelen tatimet tu, tha, më ngelen tax forca këtu, tha, o s'kam buk, tha, për fëmijët paguaj sigurimet. Neve vëm njerëz të varfër dhe i marrim militantët tanë duhet të kalojnë njerëz statusin time me shkollë të lartë. Ata që janë pa shkollë të lartë zotit të kalojnë në artizanat, sepse Shqipëria ka punësim shumë në artizanat. Edhe firma ndërtimi e tjerë, se ka kontrata, shteti duhet kishte bërë kontrata. Sot po vende po ndërton në Dubai, në Kuvajt, në Iran po ndërtojnë valla shqiptarët, kanë ikë shqiptarë me firma ndërtimi. Këtë duhet ta bënte shteti për ta administruar. Shumë bukur zyrat e punës në përreth janë, merrte bilancin, thoshte kam 3.000 të papunë, po më çka kanë mbaruar i ndante i bën. Me fjalë, një administrim i mirë do të sillte një ekonomi të mirë të Shqipërisë. Dhe ne sot kemi fatin e vetëm Shqipëria nëse ka fat, zgjedhjet e 18 qershorit janë fati i saj zgjidhjes finale të problemeve me ish dhe del në problemi me këta që janë sot. Dhe unë e ti flasim ndershëm se s'kemi ngërçe, nuk të them dot unë ty, zotëri shiko ti se ti këtë, jo më vlla. Ne kemi lindur në të sistem, ne e kaluam me hallet tona, ne u rritëm me vështirësitë tona, erdhëm deri këtu. Tani ne duhet i shërbejmë ti që na rritëm. Unë e shikoj në këtë këndvështrim. Në rrallë të parë vendi duhet të ketë stabilitet, sepse sot po rrezikojmë stabilitetin e vendit. Saktë, shumë e vërtetë. E dyta, ky stabilitet dhe kjo qëndrueshmëri duhet prodhoj patjetër politika më të favorshme, qoftë edhe për sa i përket taksimit apo qoftë edhe për sa i përket vazhdimësisë së luftës ndaj biznesit dhe ekonomisë informale. Saktë. Vendi patjetër duhet të sjellë një edukim dhe arsimim më të mirë për të rinjt. Dhe LSI-ja ka paraqitur një projekt shumë të mirë për një edukim më cilësor të rinjve. Duhet patjetër që të rinjt të shkojnë dhe të orientohen më shumë drejt arsimit profesional, në mënyrë që nesër të gjejnë veten më shpejt në tregun e punës dhe të punojnë për dinjitetin e tyre. Vendi patjetër duhet që të fillojë t'i kushtoj më rëndësi prodhimit vendis, prodhimit made in Albania. Patjetër. Që është një agrikultura dhe ne është agrokulturë, turizëm, edhe prodhim. Patjetër, sidomos në bujqësi, në mënyrë që ne të fillojmë të realisht të prodhojmë vlerat tona dhe të eksportojmë vlerat tona. Kemi kaq shumë vlera në këtë vend, kemi kaq shumë bukuri, vetëm që duhet një administrim dhe menaxhim më i mirë që fillon nga stabiliteti dhe qëndrueshmëria. Për zonën ku jeni për elektoratin tuaj. Atëherë, ta mbaroj me që ka fjalë. Po e mbaroj kaq. Dakor. Mesazhin se mbarova. Jo, ma thuaj, ma mbyll mesazhin. Ta vazhdojmë apo avokat? Vazhdoj me që ka fjalë. Vazhdoj. Po, respektojmë dritarin. Patjetër. Unë shumë thjesht do t'ju thosha që të votojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim, që është një forcë që ka qenë gjithnjë pranë qytetarëve, një forcë mjaft e përunjur në shërbim të qytetarëve. Dhe do të jetë një shans LSI-ja për çdo të ri, për çdo të re, do të jetë një shans për çdo familje, për rritjen e mirëqenies, do të jetë një shans për një punësim më të denjë dhe më të mirë paguar, do jetë një shans për një arsim më cilësor dhe edukim më cilësor të brezit të ri, dhe patjetër që duke pasur një përkrahje më të madhe të qytetarëve, LSI-ja, siç është ajo forcë që njihet në gjithë vendin, që nga gjirokastra e Avokatit dhe gjirokastra e bukur deri te Shkodra e ime e Jona, të sjell shanse dhe mundësi në mënyrë që të rinjt të jetojnë këtu, në mënyrë që familjet të kenë një mirëqenie më të mirë, në mënyrë që të gjithë të duam që ky vend të zhvillohet dhe të përparojë. Mesazhi jote. Atëherë, unë si nënkryetari i Partisë Kristian-Demokrate dhe si avokat dhe si kandidat gjirokastrës qytetit tim, por në rajonin kulturor dhe fisnik, edhe që nga Shkodra e Zë, kemi shumë njerëz dhe miqja dhe aty, vlerësoj dhe i dua shumë dhe do ju gjendem si që jam gjendur me vlerat ndër vite, por i kërkoj që të votojnë Partinë Kristian-Demokrate, sepse është avokati i tyre në çdo hap dhe në çdo hall që e lidh me shtetin dhe me strukturat e shtetit. Kjo është detyre jona dhe e partisë sonë, me partnerët dhe me kolegët që do të jemi nesër në parlament
patjetër do të gjejmë gjuhë, sepse rinia ka gjuhën e vet si puna e tyre zojve që duhen që puthen në Shqip. Edhe neve do të jemi bashkarisht për t'i dhënë Shqipërisë një rrymë të re, dhe ne mbas 23 vitesh vim të bashkuar si avokat me një forcë politike që sot është edhe parlamentare, dhe shpresoj që nesër do të jemi minimalisht me 3 deri në 4 deputet, kaq është standardi i hapave të parë, por promotorin e politikës shqiptare që sot ka marrë formën e prerë është Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që po ecin me hapa dhe me vlera, ne jemi midis tyre shtylla kurrizore dhe ajo palca e pastër e ligjit dhe moralit, jo më me njerëz që s'ka nevojë të flas, por i falenderoj bashkëvotuesit e mi, gjirokastën time që më rriti dhe me dokoj kaq, që kam arritur deri këtu vetëm me punë, asnjë të falur. Falenderoj dhe kolegun që kisha këtu dhe forcën e tij, sepse e kam simpatizuar ndër vite dhe e vlerësoj, sikurse sot zgjodha këtë forcë për të pasur një paralitet intelektual për t'i dhënë kompit edhe me zërin tuaj atë fuqinë e ligjit. Të nderuar teleshikues, ne ishim në studio me zotin Dritan Ylli, nga Lëvizja Socialiste për Integrim, kandidat për deputet në Shkodër, është një nga figurat më të rëndësishme, është një njeri që ka 20 vjet, e ngjizi këtë parti bashkë me Ilir Metrën, me Petit Vasilin e shumë emra të tjerë, bashkëjetoi me të për 20 vjet dhe sot vjen rata që ai të jetë deputet. Falenderoj që të studio. Faleminderit. Isha në studio me kryetarin e Partisë Krishtiane Demokrate, me avokatin e nderuar Mareglen Koçiu. Të uroj të fitosh dhe të sfidosh, qoftë edhe Genc Rullin sepse ka dhe ai mëkat. Falenderoj që të qenë studio. Falenderoj shumë zërin tuaj. Të nderuar teleshikues, ju uroj të keni